Ish presidenti i SBA-s Donald Trump është gjobitur me 9000 dollar nga një gjykatë në New York pasi shkeli një urdhër të gjyqtarit mbi ndalimin e postimeve fyese në rrjetin e tij Truth Social mbi gjyqtarët dhe dëshmitarët në gjyqin ndaj tij. Ai duhet të paguajë shumën deri në fund të javës. Gjyqtari që kryeson çështjen ndaj ish presidentit në New York kishte vendosur një urdhër ndaj Trump duke ndaluar atë të bënte komente publike për prokurorët, dëshmitarët, anëtarët e jurisë ose ndonjë nga anëtarët e familjeve të tyre. Trump e shkeli nëntëherë urdhrin duke postuar komente fyese në rrjetin e tij social. Gjykata nuk do të lirojë shkelje të vazhdueshme të qëllimshme të urdhrave dhe nëse është e nevojshme dhe e përshtatshme do ta dënojë atë me burg, tha gjykatësi i cili e shpalli vendimin para fillimit të seancës së Trump. Ish presidenti u gjobit me 1000 dollar për çdo shkelje, të cilat i hoqi menjëherë pas njoftimit të gjyqtarit. Donald Trump është në gjyq për falsifikimin e dokumenteve financiare për fshehjen një shume për 130.000 dollarësh që e kishte paguar ish aktores së filmave për të rritur Stormy Daniels, që kjo e fundit e heshte për një ndihmë mes tyre pak para zgjedhjeve presidenciale të vitit 2016.